Mirë, rikthehemi në pjesën e fundit të programit miq në Good Morning Albania, po për të ndalur tek një personazh I cili duket se me kërkimin e tij të fundit ka bërë zbulimin e shekullit. Bëhet fjalë për një detektues amator metalesh në Norvegji që ka bërë gjetjen e shekullit, sikurse e citojnë edhe mediat e huaja. Bëhet fjalë për monedha që datojnë rreth 1000, pra janë mi vjeçar, Erlend Bore, 51 vjeç, u trondit kur mësoi se kishte gërmuar 9 varse, 3 unaza dhe 10 perla ari, disa prej të cilave datojnë që nga rënja e perandorisë romake. Këto objekte ai I gjeti në arën e një ferme në ishullin Renesej, afër Stavanger. Bore kishte bler detektorin e tij të parë metalik vetëm këtë vit, pasi mjeku I tij e urdhëroi të dilte më shumë në natyrë dhe të ulej të mos qëndronte në divanin e shtëpisë, pra që të bënte ecje të gjata. Drejtori I Muzeut Arkeologjik Ole Madsen në Universitetin e Stavanger tha se të gjesh aq shumë ar në të njëjtën kohë është I jashtëzakonisht e pazakont. Kjo është gjetja e arit e shekullit të Norvegjisë. Ky zbulim përfshin 9 varse ari të ngjashme me monedha, të gdhendura me simbole të rralla kuajsh së bashku me 10 unaza ari dhe 3 unaza të tjera ari perl, nëse mund të quhet kështu. Vlera monetare e zbuluar është më e rëndësishmja edhe sot, sepse 1500 vjet pasi u varros, mundet që të kemi edhe një shifër nga vetë zbuluesi edhe detektuesi I metaleve këtë radhë që është Erlend Bore, dhe ne I themi mirë mëngjes, kështu që good morning Erlend. Good morning. Good morning. We were describing the way how you found this kind of treasure. It's very interesting because in the beginning you bought a metal detector for fun because your doctor advised you that you need to have more exercises and to be and to walk more, and then you, with this kind of metal detector, you made the gold find of the century. This is how the international media has been telling and writing about you. Can we say that you are a real gold digger? A real one? Without the metaphor on that. Ai një kërkues nuk e di si përkthes sepse ka konotacion tjetër në fakt. Gjithsesi, do kemi mundësi ta shpjegojmë edhe ta shtjellojmë në vazhdim. So, when did you find all this gold? Ku e gjete gjithë këtë flori, këtë ar? Ku? Po. I just had my detector for 2 months, so I was still practicing. The find was on August 27, and my first trip with the detector searching was July 7, so I can't say I'm very experienced yet with my detector. Në shtatorike ka blerë, thotë që është I ri në këtë eksperiencë I përket blerjes edhe përdorimit të një detektuesi të metaleve, po. But I had gone to search at Renesej, which is a beautiful island just outside Stavanger, on a farm there where I had the permission from the landowner, which you are required to do. Por u afrova në një fermë në zonën e Renisojt, thot ai, ku I mora leje edhe pronarit të fermës për të bërë këto kërkimet e mia me këtë detektuese. But why did you choose that kind of area? Pse zgjodhe pikërisht atë zonë? Why did I choose that place? Yes, the place, maybe the farm. It's a beautiful spot that I know from my childhood growing up in this area, and I had the permission from the farmer there. Okay, thjesht sepse nga fëmijëria e tij ai e dinte që është një vend I bukur, plus që mori dhe lejen nga fermeri e cila kishte në zotrim atë fermë, kështu që vazhdoi kërkimin e tij. And I had been searching for about 2 hours maybe. Kam qenë duke kërkuar rreth 2 orë në të njëjtën zonë. And I decided to go back to the farm to talk to the farmer. I had found nothing of interest, only trash. Gjatë asaj kohe kisha rreth këto 2 orë sikurse përmenda që ishte në atë zonë, por nuk kishte gjetur asgjë, kështu që pas atyre 2 orëve kishte shkuar dhe kishte kërkuar leje fermerit që të kërkonte pak më shumë në zonën e fermës. And when I walked towards the farm, I got a strong feeling that if this was very long ago, where would I go to get a clear view of this area? So you had the feeling, or did you heard any noise from the metal detector? No, just the feeling. Or just the feeling?
Yeah, just a feeling from the beautiful scenery. Kish pati ndjesin, thash diçka e mirë, diçka e rëndësishme mund të ishte aty. Unë e pyeta apo bëri zhurmë detektuesi metali, zakonisht kur ka një lloj metali për cilin është duke kërkuar bën një zhurmë, jo, po thot vetëm ndjesia. And then what happened? Dhe pastaj çfarë ndodhi? Then I just looked to my right and I saw this little hill with rocks and I thought that would be a very good viewpoint. Dhe pastaj në të djathtën time pash disa gura, disa shkëmbin dhe mendova që ishte një zonë e mirë për të kërkuar aty poshtë atyre. Yeah, and I went there and I could see the land below me and I did just a very quick search with my detector and I got a very strong signal in a few seconds. Edhe më njëherë afrova detektuesin e metaleve aty dhe bëri një zhurmë mjaft të fortë për shumë pak sekonda. And I decided I will dig this before I go to the farm to talk to him because the signal was very strong. I could see it was not iron, so it's interesting. And I decided to dig this last one. So how deep it was? Yeah, how deep it was? How much did you start digging? Like? Sa I thellë ishte ky thesari fshehur? On my detector, I have like 5 steps, about 5 centimeters each, and I had an indication of 3, so about 15 centimeters. 15 centimetra. 15 centimetra. Not that deep, to be honest. Pra, jo aq e thellë. No, actually, the archaeologists say when they measured later, it was maybe even less. And what did you feel, or what did you think in that moment when you find this kind of treasure? Did you thought that it was a real treasure, gold one? No, it's almost embarrassing because when I first saw one of these bracteates, that was the first that I saw in the dirt, the very yellow surface, like looking like a coin, even if it's jewelry, you know. And earlier I had found a chocolate coin of the leftover, and yeah, so I was disappointed then. So first I thought, oh, just another one. Okay, give me some seconds to translate it. I thash unë çfarë ndjeve kur pra kërkove dhe gjete ato të parat, pra monedat e para të Floririt, tha që në fakt nuk është u surprizova shumë sepse para disa ditësh pata gjetur një nga ato monedat e çokoladës që kanë atë mbështjellësen e tyre ngjyrë Floriri dhe thash, oh, sërish një tjetër më qelloi. Që ngjajnë si moneda ari. And then what happened? And then I wanted, of course, to take it out, and it was a kind of a lump of dirt with this on top. So I lifted it with both hands, and then it kind of collapsed between my hands, and then there were gold objects everywhere, and my pulse went sky high. So then you discovered that it was from gold and not from chocolate. The coins. Yeah, because when it fell out between my hands, there was this heavy ring. I felt the weight of that ring. I saw the pearls, and I realized, oh my God, this is very. Okay. Tregon momenti që ka gjetur monedat, por ka gjetur dhe një unaz me perla dhe pastaj ka vazhduar të zbuloj dhe pjesën tjetër të thesarit, aty ka kuptuar që në fakt është e vërtetë, është një thesari. Duket që është shpërndar, pra siç po shihet edhe në foto miq paralel, kjo është varsja, nëse mund ta themi është varsja me monedat, e cila me sa duket është e gjitha e shpërndar dhe në momentin e parë që e ka kapur, ka rënë, pra shpërndar në copza. What did you do next? What did you thought of it? Did you thought maybe to take it? Did you communicate to the farmer maybe? To the farmer, to the archaeologist? Çfarë ndodhi? Me kë komunikove? Yeah. Luckily, I had spent a couple of weeks starting this hobby to learn all the rules. Mi janë dashur disa javë për të mësuar për këtë hobi dhe rregullat që lidhen me këtë, sepse ka edhe disa politika që duhet ndjekur. I work in quality assurance in food safety, so I'm used to following the rules. Punoj në një kompani sigurimi, kështu që sigurisht përpiqem të ndjek rregullat. Rregullat, po. So actually I had very high pulse, but strangely enough I got really focused on doing this correctly. So I collected the gold in my bag that I keep finds. I put the grass back
on. I took the GPS coordinates and took a photo of them to save it. And then I did a quick search with the detector to see if there was any additional signals. I found one a few meters behind me. Okay, just to translate it, ai po të na tregon për çështjen e rregullave, si ka ndjekur, çfarë procedure ka ndjekur në atë moment, thotë që e ka marrë pjesën e thesarit që ka gjetur, e ka futur tek çanta në cilën ai fut produktet që ai gjen nga ky detektuesi i metalëve. Sigurisht ka bërë disa fotografi dhe ka dashur edhe të ketë një fotografim të zonës edhe të gjërave që ka gjetur, duke qenë se donte të ndiqte rregullat dhe thotë që 2 metra më tutje ka gjetur, i ka bërë sërish. Më pas ka gjetur sinjal tjetër. Ka bërë një sinjal tjetër. And then, what did you find? I saw there was another signal, but after Norwegian law, when I have done this find, I am not allowed to dig deeper or any other close dig, so I had to leave that behind for the archaeologist. But how did you know how deep it was? And how much it is allowed? And how much is it allowed to dig? No, the rules are such, if you find an old object, you should deliver it to the authorities, and then you should stop digging. Okay, I understood. Ai tregon që rregulli është ky, që në momentin që ai është duke gërmuar, gjen disa objekte, menjëherë duhet të lajmëroj autoritetet dhe nuk duhet të gërmoj sërish, se ne menduam që kishte lidhje me thellësinë, pra sepse i kishte bërë sërish një zhurmë, një sinjal që kishte sërish të tjera. Sometimes they say, sometimes Erlend, they say the rules are made to be broken. So, have you... Ndonjëherë rregullat duhen thyer, sipas një shprehje. Po. Yeah. I went back to the farm then, and I talked to the farmer and his wife. We put the find on a plate and took a picture. And then I called the local council archaeologist. U ktheva thot në fermë dhe bashkë me gruan e fermerit të lajmëruam autoritetet e zonës për gjetjen tonë. Gjetjen tënde në fakt. And when he saw the picture, he answered me in seconds and said, "This is great. You have found a gold treasure from 1,500 years ago." Dhe me njëherë autoritetet sapo kanë parë fotografinë e tij, janë përgjigjur me njëherë dhe kanë thënë që ti ke gjetur një thesar që është 1500 vjeçar. So tell us about your joy when you first heard that it was like 1,000 years old, more than 1,000 years old. What was your expression? Na trego pak për gëzimin tënd kur morë vesh që ishte një thesar kaq i çmuar 1500 vjeçar. Yeah, but both me and the farmer and his wife, we all fell back in the chair like, whoa! Të gjithë ne, unë, fermeri, ishim ulëm në karrige dhe tham, wow, pra ishim të shtangur nga ky lajm. And we actually fell silent for several seconds just looking at each other. Dhe për 7 sekonda po shihnim vetëm njëri tjetrin për shkak të habis dhe emocioneve. And then the farmer had a really big smile and told me, "You actually found a gold treasure." Dhe fermeri me një buzëqeshje të madhe më tha, ti në fakt ke zbuluar një thesar ari me flori. Yeah, how much is the value if you did ask about the value of this treasure? Pra sa është vlera e këtij thesari, nëse ka pyetur për vlerën e këtij thesari? When I've seen the archaeologists talk about the value, you have of course the gold value. It's a little bit more than 100 grams maybe. Atëherë unë I kam pyetur arkeologët, por nëse shohim nga gramatura është diçka tek 100 gram flori, 100 grams of gold or more than. Yeah, I don't have the official, but nuk e di zyrtarisht por rreth kësaj. The gold value is not that interesting because the historical value here is enormous. It's not possible to put a number on that. It's very interesting, the motive of the horse. Vlera e floririt nuk është se ka shumë në vlerë monetare, nuk ka shumë vlerë të madhe, thot, por pastaj vlera historike sigurisht në termat e trashëgimisë apo të historisë, besoj do të ketë një lloj kuptimi tjetër. Po se ishte një gjetje interesante, tha motivet e një kalje që janë aty. Yeah, so when we say that we cannot maybe put a value into that treasure, at least can we say if it is more than 100,000?
If you were to sell it on some auction, definitely. Nëse ti do ta shesësh në ndonjë ankande dhe mund të shkojë në një vlerë rreth $100,000 më shumë se euro. 100.000. Ja, më shumë se 100.000 euro. Yeah. Yeah, my main point is that gold is gold. As gold, you can sell it for 1 gram of gold costs this and that. But here you have art objects with historical value from 1,500 years ago that can give information about Norway, this area, the people, then it's internationally interesting. Vlera e 100 gramëve të floririt ka një vlerë që është e vogël, por sigurisht gjithë pasuria është tek vlerat e monedhës që tregojnë dhe kanë kuptimin e historisë atij vendit. I wanted to know, because we are talking about money right now, did you get any compensation? A morë ndonjë kompensim që po flasim për parat? Me që I dorëzove? Probably. The law states that the minimum you should get is the gold value plus 10%. That will be the minimum, and then but they will decide from the whole context of the find, and that is yet to be done. Tani ai thotë që se si funksionon rregulli aty është që në rast se gjen një thesar të kësaj natyre që është me florit, ti do marrësh vlerën e floririt. Pra ai do paguhet për 100 gram florit plus 10% të vlerës. Por thot varet sepse në varësi të gjetjes apo zbulimit mund të fitojë diçka më shumë, varet nga konteksti historik dhe zbulimi I madh. But it is called the gold find of the century. Maybe it can be more than that. The compensation. Yes, and that's a point as well. There has been larger fines when it comes to gold weight in Norway, but not objects like this with this historical value. And the scientists will do research on this. They will publish. They will discuss internationally. So they will get a lot of information from this find, and that's the exciting part. And now you are famous. Science. You are viral over the world. Some international media wrote about you, different articles about this kind of treasure that you found. Did you like this kind of... Yes, please. Yeah. Hello. Yeah. Yes, we can hear you. Yeah. I'm not used to that. I'm talking to you now. I've been talking to Americans, Canadians, Finland, Germany. Me Finlandin, Gjermanin, kanë folur në disa media ndërkombëtare për këtë live, nuk është mësuar thotë që të jetë kaq I famshëm nëse mund ta quajmë. Erlend, if we can ask too about why was that piece there? That's a good question that is yet to be decided from research, but probably, to me, it was a very good spot if you wanted to hide something and still be able to find it yourself. That's what I would say from the spot. I thought që do ta zbulojnë kërkimet më vonë arsyen sepse apo pse ndodhi aty, po sipas ti si një tani si një eksplorator që është një vend I mirë për ta fshehur. Edhe për ta fshehur, por edhe për ta gjetur më vonë. Yeah, but they could also be sacrificed because this was really hard times 1,500 years ago, dangerous times. So maybe they hid it away from someone. Maybe they were going to come back and didn't. Maybe it was a sacrifice to the gods or something like that. Pra paska qenë sakrificë për zotat, një tip dhurate për zotat. But you told us before in the beginning that 2 meters far from the place that you find the treasure, that you heard this signal from the metal detector. Yeah. Do you have any information if the authorities find anything there? E pyes sepse na tha pak më përpara se 2 metra më larg ndjeu një sinjal, por nuk I lejohej që të kërkonte. Kanë gjetur gjë tjetër aty? Yes, they came when they came to dig on the spot. I was with them and pointed out this signal, and they decided to dig, very slowly, like archaeologists do. Ka pasur autoriteti që kanë ardhur arkeologë të cilët kanë bërë kërkimet e tyre, por ka qenë dhaj me ta. And did you find anything? And I waited at work the whole day to hear, because I was very sure that this signal was good as well.
And then I got a message saying it was the lid of a mackerel in tomato sauce. Okay. Kështu që nuk ka gjetur asgjë praktikisht. It was ishte një copë metali, it was a metal that it was covered from tomato sauce. Një copë metali e mbuluar me salcë domatesh. But it makes the same signal as the gold from the metal detector. The aluminum gave exactly the same ID as the gold. So next time I should still think it could be a can or it could be gold treasure, you know. Now you are thinking to continue this kind of adventure to be now maybe a more professional search for gold or treasures like this. Pra ka menduar që ti jetë më profesionist në kërkime. Now I will continue the hobby. I still have a lot to learn. And, Ta vazhdoj si hobi, kam shumë për të mësuar. I have not found anything else from interest. I still have to find it like a silver coin or something. So I will be happy if I find a coin in the field. Tjetër që i përket interesit ti është ende në kërkim të disa monedhave të argjendit, tregon ai. But until now, what did you find, if I can ask you, different kind of items that maybe have a kind of value? Ke gjetur ndonjë gjë tjetër që mund të ketë një farë vlere? Oh no! From earlier, I found very little. I found some bronze coins from the 1800s in very bad condition because they corrode in the dirt. Okay. And few rings of no value on the beach and so. Okay. If we can say, since what time has been founded a treasure like this in Norway? It's kind of interesting because the find is connected to another find that was done, I think, in 1867. 1867? Yeah, there was a find in Madla, which is the main land close to this, to my find. So they think these two are connected because of the pearls in the find. Okay, pra një zbulim tjetër që është bërë në Norvegji dhe që mendohet që të ketë një lidhje me zbulimin që ka bërë Irlandi është që nga viti 1867. Pra që nga 1867 nuk ka gjetur askush asnjë gjë tjetër dhe bëhet lidhja me, domethënë, mbas le të themi 150 viteve ka një gjë të ngjashme që lidhet pra me thesarin që ka gjetur Irlandi. Është shumë interesante. So it is like when this piece was made or maybe like put and hide in that area, pra kur është fshehur ky thesar, it is like supposed to be from the 6th century, right? Është daton që nga shekulli 6. It's about the year 500. Yeah, 500. Or something like that. But the gold is probably Roman gold because there was not much gold mining in Norway, so that this will have to be imported. Romake, po. In that period was plague a common disease? Pra ka qenë murtaja një sëmundje e asaj kohe? Do you have this kind of information? Sorry, could you ask again? I mean the disease, pra sëmundja e murtajës, e cila ka qenë, normalisht ka qenë edhe epidemi, ose jo vetëm epidemi, po ka qenë pandemia asaj periode. I mean about the plague, if you know what I mean, the disease, the famous disease. Oh, the plague? Yeah. Oh, yeah. Yeah, at the time they were hiding this, there was a lot of volcanic activity and also plague. So it was very hard times for farming and living, and a lot of farms was left. So it was because of that, maybe possible that they sacrificed it to please the gods, but of course also there was a lot of
dangerous time, so maybe they also were hiding it to come back for it later. To keep it safe for them. Pra ka patur... Shkurtimisht, po, edhe për shkak të kushteve klimaterike, vulkaneve, murtajes, po ashtu njerëzit edhe kanë sakrifikuar ose një mënyrë ose një arsye tjetër që mendon ai është për ta vendosur aty, për ta ruajtur dhe për ta pasur për shkak të pasigurisë. Që ishin atë kohë. Faleminderit. Thank you very much for this interview. Thank you, Mr. Bora. You're welcome. Have a nice day. You too, on your researches, në kërkimet e tua gjithashtu.